sens, pa diskutim që ne jemi të përkushtuar për këshillët bashkiak. Pra, kjo është pesha e jonë elektorale. Nuk është unë të të marrë për sipër organizimin e protestave, që do të marrë kasa të mëdhaja. Këto do të bëjmë partia demokratike dhe ne do të jemi komplementarë, do të ndihmojmë, do të jemi pesmarrës. Ashtu si edhe me zgjedhjet lokale të pjeshme, se disa kolegë patën frikë se të nënshkroshin një firmë në koalicion, unë pata kurajën dhe guximin për të bërë një gjë të tillë. Pra edhe në aksionin opozitar, nuk kam mundur që ta mbështesë Zotin Berisha. Po, për Zotin Mediu edhe shumë tjerë, edhe për kolegët e tjerë. Zotin Duka, Zotin Dule. Po, pa tjetër. Unë i kam miq, po, ato, si thënë, nuk orientuan ato në të moment për shumë arsye, okay, për shumë, i kryuan vetës ko, asizion nuk ka në shumë, përveç se Berisha është bërë më fort, Partia Demokratike është rritur, asizion të tjetër nuk ka në shumë në politiken e madhe. Në pragmatizën nuk është pak, e ka në shumë shumë. Po, dakord, dakord, edhe pragmatizmi është i panishëm, për ka, politika ka edhe pjesën e moralit, mërën ka, edhe nuhatin politike, edhe larkë pëmësin, janë shumë e shumë gjera, pa diskutim që... Mungesën e frikës. Edhe kjo është shumë rëndësishme. Pra, në këtë sensën, besoj që opozita sot është në kotat më të larta, pak në që ka qënë në to vitet e funit. Edhe kjo është falë, edhe falve e partijës demokratike. Ne shohim Zotin Berisha sot që është herë tërë që i sillet rrotull Shqipërisë. Pra, kjo është unikale. Lulzim Basha për 13 vite nuk i ka por atë levizje. Pra, gjithë kërkojnë protesta. Protesta Zotin Berisha po shikon motorimin e tyre që kur të fillojnë ato mos kënë fund. Pra, ka një nëshim stilit. Edhe ne i përshtatimi ati realitetit, përpishim që me ato mundësi që kemi, me atë mështetit që kemi, t'japim edhe ne atë... Për në qësë në kryohet asë një maturia për proteset, dështimi opozitës? Jo, nuk është problemi që opozita e ka pikëqenim vetë vetë dhe thjesht protestën. Opozita ka alternativen, ka nëshimin e vetë vetës, përsaktimin e regullave, të dalin me një program qartë, të dalin me disa emra konkurus, pra ndryshe prej një kohë që ka Partia Socialiste, kjo është pjesa jonë, por më qëse ka rrezik për shumë e shumë gjëra, që se shmimin e gjithë elektrike, ekonomia, taksa, të opozita do tjetë atë, kjo është e pa diskutoshme. Pra, mund nuk dhe ta konsideroje që opozita të saktojnë datën, edhe që të...